Vitaminat esenciale për një lëkurë të shëndetshme. Problemet me lëkurën si akne, ekzema dhe lëkura e thatë prekin një pjesë të madhe të njerëzve përgjatë jetës së tyre. Problemet e ndryshme kërkojnë trajtime të caktuara në mënyrë që simptomat të përmirësohen. Ekspertët shëndetësor thonë se shumica e njerëzve mund të marrin vitaminat e nevojshme përmes një diete të balancuar mirë. Por nëse nuk mund t'i merrni përmes ushqimit, atëherë duhet të përdorni suplemente. Këto 4 vitamina ju mbrojnë lëkurën dhe ju mbajnë të shëndetshëm. Vitamina A. Vitamina A njihet si retinol. Ajo mban të shëndetshme disa pjesë të trupit, por edhe lëkurën dhe hundën. Burime të mira të vitaminës A janë vezët, djathi, peshku, qumështi dhe jogurti, e të tjerë. Meshkuj duhet të konsumojnë 0.7 mg vitamina A në ditë, ndërkaq femrat 0.6 mg. Vitamina B2. Vitamina B2 apo riboflavini e mban lëkurën dhe sytë dhe sistemi nervor të shëndetshëm. Ajo mund të gjendet në qumësht, vezë dhe oriz. Meshkuj duhet të konsumojnë 1.3 mg vitamin B2 në ditë, ndërkaq femrat 1.1 mg. Vitamina C. Vitamina C ndihmon në mbrojtjen e qelizave dhe i mban të shëndetshme. Njëkohësisht mirëmban lëkurën, enët e gjakut, eshtrat e të tjerë. Kjo vitamin gjendet në portokaj, speca, dredhza, brokoli, patate e të tjerë. Meshkujt dhe femrat duhet të marrin 40 mg vitamin C në ditë. Vitamina E. Vitamina E ndihmon në mirëmbajtjen e shëndetit të lëkurës dhe syve, por edhe forcon sistemin e imunitetit. Ajo mund të gjendet në soj, vaj ulliri, produkte arore dhe fara e të tjerë. Meshkujt rekomandohet të marrin 4 mg vitamin E në ditë, ndërsa femrat 3 mg në ditë.